Quhej Mirela Bregu. Kam punuar si sanitare prej 8 vjetësh pranë shkollës 9-vjeçare Lek Previzi. Kam qenë me vendimin e bordit të prindërve. Nuk jam paguar asnjëherë nga komuna, po jam paguar me 1300 lekshën e fëmijëve në çdo muaj. Rroga ime shkonte te 60-70.000 lekshë. Kam 3 fëmijë të mitur, nuk i kam asnjë me punë dhe burrin e kam pa punë. Me këtë rrogën time mbaheshim, ushqeheshim. Vjen një vendim nga kryetari i bashkisë. Dhe unë nga atëherë më ka komunikuar drejtoresha e shkollës, e Mirela, ti nuk do punosh më pranë shkollës tonë se ka ardhur një vendim në emër dikujt tjetër. Shkoj te kryetari i bashkisë, ai më ka pritur atje dhe më ka thënë: "Zonj, pse ke ardhur?" Dhe ja sqarova problemin tim. Dhe më ka thënë që nuk është në kushedim, më tha, punë e madhe. Punove ti, do punoja tjetra. Të gjithë do punojnë, do ushqejmë, më ka thënë. Që nga prilli ti je pa punë, po, me çfarë merresh? Që nga prilli unë jam e pa punë. Tani unë kam filluar, dalë te dere shkollës dhe shes banane, çokolata, çibuk që mbaj fëmijët e mi. Thank you.